Ja tre shërbime që mund të aktivizosh në Samsung Galaxy S25 Ultra, të cilat me shumë mundësi nuk e dije. Galaxy S25 Ultra mund të karikoj pa kablu pajisje të tjera si kufje, ora apo edhe një smartphone tjetër. Shko tek Settings, Battery, Wireless Power Sharing dhe aktivizo funksionin. Shndro telefonin tënd në një kompjuter me Samsung DeX. Mjafton të lidhësh Galaxy S25 Ultra me një ekran të jashtëm ose një laptop dhe ekranin e telefonit do të kthehet në një përvojë desktopi të ngjashme me kompjuterin. Mund të përdorësh tastierën dhe mouse-in për të punuar më shpejt në dokumente, për të naviguar më lehtë ose për të shumëfishuar produktivitetin tënd në lëvizje. Me Gemini AI ju mund të zgjidhni edhe ekuacione. Thjesht duke i fotografuar. Bëj një foto ekuacionit me kamerën e S25 Ultra, hap Gemini AI dhe ngarko imazhin. Gemini do të njohë automatikisht tekstin dhe do të ofrojë zgjidhjen hap pas hapi. Shumë praktike për studentë dhe profesionistë që duan një ndihmë të menjëhershme. Cilin nga këto shërbime do provosh më parë? Na e trego me një koment më poshtë dhe mos harro, Galaxy S25 Ultra dhe çdo model tjetër të Samsung i gjen në Neptun, shitësin e autorizuar të Samsung në Shqipëri.